Çorovuda do të transformohet në një qendër të rëndësishme turistike pas përfundimit të investimeve në infrastrukturë. Kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta, i shoqëruar edhe nga deputeti i LSI-s për qarkun e Beratit, Nasip Naço, si dhe kryetari i bashkisë së Çorovodës, e ka deklaruar këtë në shpalljen e nismës Çorovoda, qyteti më i pastër. Kreu i LSI-s vlerësoi bukuritë natyrore që ofron ky qytet. Kjo rrugë e re është jo vetëm një mundësi e shkëlqyer, por është edhe një sfidë e madhe për të gjithë banorët e këtij qyteti dhe të gjithë komunitetit. Sepse unë jam i bindur që ajo do të rrisë në mënyrë të menjëhershme numrin e vizitorëve, numrin e turistëve, numrin e gjithë atyre që janë të apasionuar pas natyrës, pas kanioneve dhe natyrisht edhe pas sportit nga më të rinë të ushtruar tashme në Shqipëri, fal kanioneve të sumit, ati të raftingut. Nuk mund të kishte nismë më të bukur dhe më domethënëse. Për sotme dhe për të ardhme në këti qyteti dhe të këti komuniteti. Lideri i LSI-s dhe deputeti qarkut Berat, Nasip Naço, më pas inauguruan lulishten kryesore të qytetit pas përfundimit të punimeve.